Jemi kthyer në studio, do të flasim në këtë pjesë të tretë, do t'i rikthehemi sërish festivalit Kënga Ime, por këtë radhë kemi të ftuar shumë të veçantë. Është kënaqësi gjithmonë kam në studio Rosela Gjulbeku, mirë se erdhe dashur. Sepse Rosela, këtë të shtunë në Kënga Ime ka konkuruar me një këngë shumë veçantë. Ti ke pasur dy gjithashtu, si të gjithë konkurrentët e tjerë, por ke sjell edhe një krijim të ri, i cili ka bërë përshtypje, ka rënë në sy apo jo. Ne do t'i sjellim pas pak të dy në një kolazh, të dyja këngët me cilat ti ke konkuruar. Je kënaqur nga performanca e këngës time? Si vajti? Sigurisht. Së pari faleminderit për ftesën, është kënaqësi si gjithmonë të jem këtu. Me thënë të drejtën, produksionet e televizionit të Klan janë gjithmonë një sukses. Kështu që unë nuk kisha dyshime për këtë pjesë, edhe superproduksioni i Kënga Ime, i vëllezërve Laço dhe Adi Hilës. Doja të bëja, kisha fakt që mendoja të vija ndryshe. Po nga njerë jo punët, nga njerë jo autorët nuk bëheshin gjërat të gjitha bashkë. Më në fund u realizua një material i ri, sigurisht që ishte një guxim sepse në fakt rryma e këngës së re që unë kam sjellë është pak reggae, pak rap, pak funky, pak nga gjitha, por sigurisht është bazuar në një motiv popullor, në një jarë shkodrane, për cilën edhe në refren ajo përsëritet si pjesë e motivi që shoqëron gjatë gjithë kohës këngën. Pa diskutim që Djali Kumbarës është kënga tradicionale, është një këngë e shkruar nga Zef Çoba me tekst të Fadil Krajës, një këngë shumë e bukur, e cila nuk e di pse, po nuk është se është transmetuar apo është dëgjuar apo është risjell, vetëm një kolazh shumë vite më përpara, ndoshta në 2003-shin. Është bërë nga Randa Libohova, Redon Makashi, Aleksandr Gjoka dhe Vishmula. Që ti e risolle, te Kënga Ime? Doja të vija, sepse nga që unë kam qenë pjesë e këngëve të shekullit dhe kisha kënduar kaq shumë këngë dhe doja të vija me një këngë që nuk e kisha kënduar ndonjëherë. Kështu që erdhe me atë si këngën tradicionale dhe ndërkohë me krijimin e ri, i cili kam edhe një herë tërhoqi vëmendje në spikati me krijimeve të tjera. Mendoj sepse edhe stresi që është sepse ke qenë duet me ta, po jo. Mirë, ne do të sjellim kolazhin me të dyja interpretimet e Rosela Gjulbekut tek festivali Kënga Ime. Ndjekim. Shkeli pa, unë ty të kam dashte. Nuk po mundem më me t'kuptu sa po du, zemrën me ja lecu, fatin me ja besu, të në botën me ja në fakt të gjithë këngë, po gjithsesi do të kem mundësi ta rindjekim, sepse nuk e di, do të kalosh në gjysmën finale, po kaloni të gjithë, po, me këngët që përzgjidhe dhe më pas do të ketë një seleksionim me sjush. Po, pas të është finalja. Po, kënga më duke pak si këngë e muzikës moderne, le themi, pa diskutim është një kombinim i tradicionales edhe? I tradicionales edhe i modernes. Sepse mund të rinte fare mirë edhe në një festival tjetër, jo të muzikës tradicionale, është shumë e bukur. Në fakt, që kur
kur e menduam të silnim diçka ndryshe, të freskët, po që edhe gjithë brezat ta përqafonin si motiv. Dhe më merret mirë që juria unanimisht ishte shumë dakord që kjo këngë kalonte Ishin për këngën e dytë, të gjitha ata. Sigurisht që solli freski. Po edhe e para ishte shumë e bukur, po përshtypjet e miqve, të njohurve, të tu, cilat ishin? Them drejtën, unë jam njerë aq mirë sepse Rudina kam një shkëputje pak nga, jo për ndonjë motiv caktuar thjesht, sepse s'kishte mrit ai elementi i duhur për të thënë që kjo është kënga që unë duhet bëj e reja. Dhe kam marrë, telefonin nuk pushon akoma, jo vetëm miqtë e mi të cilët edhe kishin dëgjuar më përpara dhe dinin pjesën që unë po përgatitesh etj. Por ishte një surprizë, sepse unë fakt nuk është se kisha publikuar apo thënë diku, e lash kështu, doja të dilja vërtet surprizë dhe e dija që ndoshta edhe kisha frikën se si mund të reagonin njerëzit, sepse edhe bashkëpunimi ishte me një repis shumë të njohur, po dy natyra komplet të ndryshme, po stresi i dha në fakt një lezet, është si puna asaj kripës që i dha shumë shije këngës. Po gjithsesi ti e mban atër, pa diskutim, peshën kryesore të këngës, patjetër, sigurisht. Vlerën për bashkëpunimin, për tekstin dhe për gjithë prokupimin që e kishte që kënga të dilte mirë. Reagimet ishen shumë të mira, shumë pozitive, ka jashtëzakonisht shumë klikime në YouTube, gjë që do të thotë që njerëzit po e dëgjojnë dhe po e pëlqejnë. Kështu që je e kënaqur, ka ecur mirë. Jam shumë e kënaqur. Ndërkohë, paralelisht do të vazhdosh me këngën time, do të kemi mundësi të ndjekim të shtunat e ardhshme në televizionin Klan, do të shohim se si do shkojë ky festival, sepse gara shumë e fortë, me thënë të drejtën, ka shumë prurje, ka shumë emra interesante. Dhe sidomos nata fundit kishte jashtëzakonisht këngë. Po, krime të reja, po kështu këngë tradicionale që rivin, kështu që është garë e fortë e bukur edhe është një spektakël që po pëlqejë shumë. Unë mendoj që një festival aty ka gjithë lezetin dhe kuptimin që kur gara është e fortë është më e bukur. Patjetër, është normale. Rosel, më trego diçka për veten, çfarë ndodh me ty? Vazhdon të jesh në Kuvendin e Shqipërisë, të punosh aty? Po, vazhdoj të punoj në Kuvendin e Shqipërisë, jam te Departamenti Marrëdhënieve me Jashtë. Është një punë jashtëzakonisht shumë intensive, të them vërtetën, sepse sektori që unë punoj mbulon gjithë pjesën e diplomacisë, e marrëdhënieve me jashtë. Por është i punë e bukur, janë kontakt me njerëz të rëndësishëm, mëson nga përvoja, nga eksperienca. Të them drejtën, një me fat në këtë pjesë dhe mendoj që një mikesha ime thot puna shëndet edhe unë nuk lodhem asnjëherë në këtë drejtim. Aq më tepër kur të pëlqen puna që bën, është kënaqësi e vërtet. Ndërkohë besoj që edhe fakti që jemi një punë të tillë e cila nuk është se ka shumë lidhje me artin, tani politika në vetvete mund të jetë art, edhe ti duke dëgjuar gjithkohës politikanë duke folur në një farë mënyrë mund ta kompensosh këtë pjesë, por gjithsesi me artin e vërtet të ka shkëputur edhe të mban pak larg. Kjo ka bërë që të mos jesh ndoshta edhe shumë aktive. Jo, thjesht ti je pak më e tërhequr, qoftë edhe në marrëdhënie me mediat. Sigurisht, ti jam e kujdesshme, sepse punoj në një institucion serioz, një institucion zyrtar, kështu që normalisht unë nuk mund të jem Rosela 17 vjeç dhe që je pa përfshirë në kuptimin një në shkollë, akoma adoleshente tjerë. Tashmë jam një vajzë rritur dhe pa diskutim që jo se më kam mbajtur larg, absolutisht puna nuk më kam mbajtur larg, por të bën më të kujdesshme. Pa diskutim. Patjetër. Gjithë kohës duhet të jem e rezervuar dhe e kujdesshme si në daljet e mia, po edhe të menduara mirë. Në pyetjet që kam përgatitur në fakt i kam shoqëruar edhe me fotot të tuat, për të cilave kam marrë spunto edhe për të biseduar së bashku. Kjo është një foto e cila ka le të themi një mesazh të vetin, je e zhytur mes gazetash, aty shtrirë mbi gazeta. Edhe ajo që ke veshur duket është një bluzë ku janë stampuar gazeta. Cila është marrëdhënia jote me median? Domethënë çfarë marrëdhëniesh ke në përgjithësi me gazetarët? Ka pasur një moment kur je ndjer ndoshta jo e kërcënuar për tyre, po sido që të jetë jo mirë. Jo mirë, të kanë shqetësuar. Ky është një set fotografik interesant, fakt është bërë në Rom, nga disa miq të vllait tim. Është para shumë vitesh, ka ca vite në fakt. Marrëdhënia ime me median përgjithsisht ka qenë gjithmonë e mirë. Ka qenë e mirë për faktin që
ndoshta dhe unë kam qenë e kujdesshme, sepse mendoj që raportet janë të ndërsjellta, janë dhe reciproke dhe nëse ti je i sjellshëm, ditë komunikosh, mendoj që arrin t'i bësh aq vend vetes sa edhe të tjerët përpiqen të mbrojnë, ose ka pasur raste që shumë gazetarë kanë dëgjuar diçka të pavërtet, pa diskutim, menjëherë më kanë telefonuar dhe nuk kanë publikuar një gossip, po themi pa u konsultuar apo pa pyetur me mua. Kjo gjë nuk ndodh në fakt, rëndomt. Kjo më bën të ndihem mirë sepse vrej që njerëzit kanë respekt për mua dhe kjo është gjë e rëndësishme. Mund të ketë pas momente, ndonjë moment që kanë dashur të ngacmohen, apo sidomos për faktin që unë punoj në institucion, shpeshherë janë munduar të më përfshin politik, po unë jam një punonjës administrate dhe nuk kam lidhje me politikën. Pse bindjet e mia janë diçka personale dhe për cilën unë nuk përpiqem të përfshihem në biseda politike apo të jap opinione, sepse nuk Rosela Gjylbegun e njohin për këngëtare dhe unë dua që njerëzit edhe ti do vazhdosh të këndosh, ama për të gjitha dhuruesit e tu. Kam një punë, jam e fat, bëj një punë, është ndryshe nga arti, por një farë mënyrë edhe aty ka art, sepse komunikoj, jam gjithkohës. Një tjetër foto që kemi përzgjedhur të Roselës është Rosela para pasqyrës, mund të interpretoj kjo foto, ose Rosela duke u grimuar. Fillimisht para pasqyrës, do me thënë, ajo marrëdhënia me veten tënde, je natyrë që të pëlqen të qëndrosh me veten? Vetëm, jo në vetëmi, vetëm, me veten tënde? Jo, unë jam rritur në një familje numerozet, me numër të madh, dhe me thënë, xhaxhallar, kushri, në borë, më kupton, dhe unë nuk di të rri vetëm. Edhe nëse jam vetëm, në shtëpi është ndezur televizori, laptopi, çdo gjë është ndezur, ka zhurmë. Kështu që nuk është se unë jam nga ato njerëz që preferoj të rri vetëm gjithkohës me familja ime është e madhe. Cila është këshilla që jep vetes tënde, ose le të themi një moto që mund ta kesh parasysh vazhdimisht, ose diçka që e ke dëgjuar ndoshta nga të tjerë, ta kanë thënë më të rritur dhe që ti e mban dhe ja thua vetes tënde në një moment të vështirë. Për gjithmonë të dy prindrit e mi janë munduar që të më mbajnë me këmbë në tokë, sepse në periudhën kur unë dola isha thjesht 15 vjeç, siç mund ta kuptoni, është një moment delikat, është adoleshenca, ti bësh aq e njohur dhe ndryshe nga moshatarit. Pra jeta mori një tjetër rrjedh për mua. Dhe sigurisht që gjithkohës unë jam jo vetëm që jam edukuar në një familje ku mbizotron thjeshtësia dhe dashuria dhe sakrifica për të arritur çdo gjë me mundë dhe me djers, po edhe për faktin që prindët e mi kanë punuar gjithë kohës me mua, duke u munduar mund të më mbajnë me këmbë në tokë, dhe kjo është motoja që mua më pëlqen të më shoqëroj. Edhe për ta thënë, për ta theksuar, për të gjithë të rinjtë në fakt që na dëgjojnë, është e rëndësishme, e vërtet. E thjesht dhe sa më afër njerëzve të tjerë, sa më e komunikueshme, aq më shumë edhe njerëzit e vlerësojnë. Me këmbë në tokë ose në makinë? Kemi foton tjetër, Rosela duke ngarë makinën. Çfarë marrë? Nuk jep makinës? Sigurisht që do më duhet t'i jipi makinës. Unë patentën e ka marrë shumë e vogël, në fakt, që 17 vjeç ndoshta, dhe përpara, sepse mendoja që do vija në Tiranë dhe do më duhet. Nuk e di pse pata një lloj bllokimi në momentin që e mora makinën, dhe që nga ajo ditë nuk i kam hipur më. Dhe janë blerë makina, janë shitur në shtëpinë time, po unë vazhdoj ta refuzoj momentalisht. Ndoshta edhe fakti që shtëpia ime është shumë qendër dhe s'është se kam shumë nevoja shumë të lëvizësh makinë. Edhe thjesht ajo fotoja është, jam në vend qëndrim dhe shpesh njerëzit ndërkohë që unë isha përgatitur të të pyesja me çfarë shpejtësie ecë zakonisht respekton tabelat e qarkullimit apo nganjëherë të pëlqen. Do të respektoj gjithmonë se jam shumë do të respektoje nëse. Po më mirë, ku ta gjesh të kesh mundësi të ecësh në këmbë në këtë kohë që kanë ardhur gjithmonë kur janë distancat e shkurtra, sigurisht është avantazh shumë i madh të kesh mundësi të ecësh. Fotoja tjetër që kemi zgjedhur është një foto ku ti je në plazh, je me pushime, i kjo vajza në të majt kanë përshtypjen. Atëherë shohim këtu, aq më tepër tani që janë rritur dhe temperatura dhe mezi po presim të shkojmë pranë ndetit. Ke planifikuar pushimet si vjet?
Ja, akoma. Është një luks ta mendoj që është herët. nga ngarkesa e punëve dhe prokupimeve që ka me koncerteve, aktiviteteve, kështu që është ende herë, po mendoj që do jetë diku nga fundi i gushtit, besoj, si gjithmonë. Të pëlqen të shkosh në det apo në mal? Në det. Në det gjithmonë. diskutim. Joni apo Adriatiku? Nuk mund ta quaj pushim, po nuk që det. Për mu nuk ka rëndësi detyrimisht vëndi, po njerëzit. Dhe si Joni, si Adriatiku, është shumë... Shqipëria është e bukur, kështu që... Shkon me familjen me pushime apo me Po, miqtë një këtu? pjesë me familje, një pjesë me miqtë. Përpiqem ti alternoj për ti bërë qefin të dyja. Edhe pushimet e si vjetme jam e bindur që do të shijojnë, sepse do vinë pas një sezoni të rëndësishëm, të ngjeshur, si që është sigurisht puna e çdo diçme e përditshme që ti bën, po nga ana tjetër edhe kënga ime, i cili është një festival që ka goxha të merr energji, kërkon energji pafund, edhe adrenalinë, kompenson bashk. Roseli, ishte kënaqësi që të pata sot këtu. Ishte një bisedë jo shumë e gjatë, po gjithmonë shumë e këndshme. Herë që të kam në studio. Dhe me siguri do të shihemi sërish, sepse do vazhdojmë të flasim edhe për këngën time dhe do ju ndjekim për të parë se si do vazhdojnë, edhe të uroj suksese, që të shkosh deri në finale, edhe të fitosh. Ishte kënaqësi që të pata. Të dashur miq, faleminderit edhe juve për vëmendjen, së bashku takohemi nesër.